turistë dhe pushues vëndas shijuan akulloren që ndër vite njihet për shijen e saj unike. Akullore si dikur u zhvillua në sheshin Liria në Durrës. Në festën lokale i pranishëm ishte edhe Ministri i Turizmit dhe Mjedisit, Blendi Klosi. Praninë e madhe të qytetarve, Ministri e sheh si sukses të rikthimit të traditës. Dhe shpresoj shumë që vit mbas viti kjo të kthehet në një fest për të promovuar të gjithë ëmbëlsirat e Durrësit, pasi realisht qyteti i Durrësit mbahet si një nga qytetet që prodhon pasagerin më të mirë në vend. Festat lokale po shihen si një alternativ për të rritur ofertën turistike, prandaj Ministri Klosi siguroi mbështetjen e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit për t'i promovuar në të gjitha bashkitë e vendit.